Policia ka zhvilluar disa operacione antidrog në qarqe të ndryshme të vendit. Efektivet e Elbasanit kanë arrestuar dy vëllezër, të cilët u kapen me drog dhe me armë në automjetin dhe banesën e tyre. Sipas policisë, në shtëpinë Sadush dhe Endrit Ismailaj u zbulua sasia prej 33.5 kg lëndë narkotike kanabis. Ndërkohë në mjetin tashmë të sekuestruar u gjet armëzjarri dhe municion luftarak. Një tjetër operacion e zhvilluar në Kruj. Sipas policisë së Durrësit janë gjetur 4 ambiente të përshtatura për kultivimin e kanabisit me llampa. Në prangë ka rënë Hysen Halili, vëllai i pronarit të 4 ambienteve, i cili ruante godinën ku kultivoi droga. Ndërsa në kërkim janë shpallur 3 persona të tjerë. Këta të fundit dyshohet se janë autore të kultivimit të hashashit. Edhe policia Shkodrës ka arritur që të shkatërrojë një grup kriminal që merrej me shpërndarjen e lëndëve narkotike. Janë arrestuar 4 persona, konkretisht Marian Koliqi, Arben Cafi, Urim Hysa dhe një 16-vjeçar. Policia arriti që të sekuestrojë një armëzjarri dhe municione luftarake.